Do t'i pyesim avokatët pas pagut në japim rëgjë. Avokat Beminaj, a ndodhë të ketë masat të tjera dhe sa është limiti kohor? Pra, sa mund tjetë toleranca për të mos paraqitje fizike të Zotit Berisha para drejtësisë? Në kohën që jemi para një vendimarrje gjykate. Tani, për sa i përket kohës, nuk është se të lë më tepër se nga dita e mos paraqitjes për zbatimin e një vendimit. Që do të thotë se do duhet veprohej sot? Tani, mund të vemi përpara një dispozite tjetër ligjore, që është 247-a, ku oficerët e policisë gjyqësore të cilët nuk kanë bërë të mundur paraqitjen e Zotit Berisha, mund të bëjnë një proces verbal ku pasaj të kalojnë tek personi që nuk gjendet dhe më mbas të kërkojnë me një relacion prokurorit dhe pasaj më mbas prokurori duke kaluar filtrin e komisionit mandateve të kërkojnë një mas tjetër për Zotin Berisha pasi nuk është ekzekutuar. Por ka një ngësh që në ditën e parë që është dhënë vendimi, që për mua është një vendim akoma i pa zbatushëm, për arsye sepse ai vendim nuk është ekzekutuar. Që do të thotë? Nuk është ekzekutuar. Është detani më është i pa ekzekutuar, sepse vetë 248-a dhe 260-a kërkon që të njifet personi në netim me këtë vendim dhe Zoti Berisha nuk ka marrë një dijenit të këtij vendimi, nuk ka firmosur për një. Hodhën një peshkim avokatët, ndoqën një strategji, gjykata për mua e hëngri, sepse nuk duhet ta lejonte. Apo thoni se ka qenë eficiente, nëse ka qenë strategjia ajo që ka ndjekur palambrojtja e Zotit Berisha. Palambrojtja do ndjek gjithë strategjitë. Mirë, po çfarë ndodh? Qose ta ngrim në kolonën që ky vendim është i padrejtë, çdo padrejsi që bëhet është në favor të avokatit dhe personit në hetim dhe zgjidhet në gjykatë. Në këtë rast, a mund të quajmë të planueshëm dhe të blefshëm argumentin që i vetëm një ftim që ka marrë në këtë rast personin në hetim ka qenë përmes medias? Në kuptim të ligjit, Sali Berisha është i panjoftuar për atë vendim. Në kuptim të ligjit është i panjoftuar. Pra kjo është përgjigje që na duhet sot. Është i panjoftuar sepse normalisht nuk është ekzekutuar, nuk është marrë në pyetje, sepse 248-a ku një vendim jepet në mungesë, kërkon marrjen në pyetje të personit se lindë një ngështje të procedurale. Që është më së drejtë, kur gjykata thot vetë jep vendimin mungesë dhe kërkon marrjen e pyetjes personit, gjykata e pyet përpara prokurorit. Tani kur s'e ka pyet gjykata, kur do ta pyesë prokurori këtë? Që do të thotë një vendimarrje e pa ekzekutuar.